Gjatë 24 orëve të fundit, janë konfirmuar 6 raste të reja pozitive. 4 janë në bashkin Tiran dhe 2 janë në bashkin Shkodër. Janë raste të kontakteve të mëparshme pozitive dhe ndërkohë hetimi epidemiologjik është në vijim e sipër. Megjithatë, duhet theksuar që numri i të prekurve dhe numri i të shëruarve është po i njëjtë. 6 raste janë shëruar në 24 orët e fundit. Nga fillimi i epidemisë, janë kryer 14.500 testime molekulare dhe serologjike. Në vendin ton, aktualisht janë 177 persona aktiv me COVID-19, përkatësisht në Tiranë, Durrës dhe Krujë.